Në përmes shërbimit e-banking nga Banka Raiffeisen, ju menagjonin me para tuaja nga shtëpia. I thjesht i sigurt, e-banking, Banka Raiffeisen, jeto më mirë. Çdo ditë, lëkura e kokës rrezikohet nga irritimet e jashtme, të cilat shkaktojnë shqetësim dhe rrisin nivelin e zboksit. Head & Shoulders largon zboksin, ndryshe nga shampot e zakonshme, krijon shtres mbrojtëse që në vazhdimësi mbron flokun tuaj. Kështu do të jetoni pas zboksit një herë mirë. Head & Shoulders, shampo numër 1 në botë kundër zboksit. Magi, ideja për shpageta bolognese. Skuqim mishin e bluar, përmbajtjen e qeses e përzijem me ujë. I ashtojmë mishit të skuqur, e përzijem dhe e zijem pak. Shpagetat e zijem, i ashtojmë salcë bolognese dhe suksesi është i garantuar. Pak parmigiano, kush dëshiron. Edhe një magi ide e shijshme për drejt të preferuar për më të dashurit tuaj. Magi ideja për shpageta bolognese. Ju faleminderit për 150 vite që jemi së bashku. 7 Days Double. Shija është tek miksi. I'm a fireball. Seven Days Double. Shija është tek miksi. Ja kështu. Çfarë po bën? Po mbaj freskinë e rrobave brenda. Nuk ka nevojë ta bësh këtë i dashur. Me Bonux 3-in-1 kam freski që zgjat 3 herë më shumë, dhe pastrim dhe kursim. Bonux i ri 3-in-1, freski që zgjat 3 herë më shumë. Wow! Lodrat më të reja në qytet. Imaginata nuk ka kufi. Eja me mua në komodita hop, në qytetin e lodrave Kido.